Përshëndetje shikues të nderuar me emisionin e drejt për drejtë debativ argument në TVM2 dhe TVM2 Sat. Në ditën e 7 të debatit të parlamentit, ku duhet të zgjidhen antarët e komisionit për zgjedhje dhe emërime dhe më pas kryetari i parlamentit, vazhdojnë debatet e replikat dhe kundër replikat e panumërta e që janë në funksion të blokimit të seancës parlamentare. Shumica e re parlamentare ka paralajmëruar përdorimin e mekanizmave të ri për deblokimin e seancës parlamentare. Në ndërkohë, disa parti politike kanë nxjerrë në sipërfaqe ide të reja përmes të cilave ofrohet dalja nga kriza politike rënd në të cilën gjendet vendi tani më 2 vite. Si një nga opsionet e sigurta për daljen e vendit nga kriza politike, në vazhdimsi po përmendet edhe mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Bashkia ndërkombëtare përposë sugjerimeve që jep gjatë vizitave të përfaqësuesve të saj në Shkup, për momentin nuk ka ndonjë ndërhyrje konkrete. Për situatën aktuale në vend dhe alternativat e mundshme për daljen nga kriza politike, në minutat në vazhdim në panelin e argument, bashkëbisedues të mi do të jem profesorët universitar Osman Kadriu, Fatmira Doko Lumani, Gjyla Çeliku dhe Hasan Jashari. Mësafir të nderuar, mirë se erdhat në panelin e argument. Tani më kemi hyrë në javën e dytë të debatit në Parlamentin e Maqedonisë, i cili nuk po paralajmëron zgjidhjen e krizës por politike, por për kundrazi, gjatë debatit që u mbaj këtyre ditëve, na duke se po vazhdon agonia e krizës politike në vend. Cili është vlerësimi juaj, profesor, për këtë javë të punës së Parlamentit? Ju falemderit për thirrjen, mirëmbrëma për ju, mirëmbrëma për gjithë televizionistët. Tema për të cilën diskutojmë, me të vërtetë është një temë shumë aktuale, është aktuale me qenë se gjendemi para një problemi të theksuar politik në Maqedoni, është në pyetje kriza politike e cila daton vitet e fundit, edhe e cila pritej që me zgjedhjet e parakoshme parlamentare, jo se do të zgjidhet kriza, por do të fillon procesi për zgjidhjen e krizës politike. Unë dukurit që ndodhin tash në parlament, do të më lejoni të elaboroj vetëm nga aspekti juridik. Nga aspekti juridik, duhet të vlerësojmë së pari ato që i quajmë në drejtësi, në drejtën kushtetuese në veçanti, vlerat kushtetuese, vlerat bazike të rendit kushtetues. Ekzistojnë 12 vlera, unë do t'i përmend 4, të cilat kanë lidhje drejt për së drejtë edhe me procesin zgjedhor. Sundimi së drejtës, darja e pushtetit, të drejta dhe lirite njeriut, dhe ajo që është, dhe me thamë, procesi vetë, procesi zgjedhor në sistemin pluralist, shumë partijak. Në basë të tyre vlerave, në bazë të kushtetutës dhe normave kushtetuese, lidhansit tek ne ka si e lutëm një mori të ligjeve partikular, me të cilat e regulon çështjen e procesit zgjedhor, a një prej ligjeve është edhe që ka quhet kodifikimi së drejtës zgjedhore, kodi zgjedhor. Njërisht, duke marrë parasysh këto vlera, duke marrë parasysh regulativën pozitive, tek ne ju lutëm në praktikë veprohet në kundështim me ligjin, në kundështim me kushtetutën, dhe kemi ardhur në situatë që politika e cila zhvillohet në Maqedoni, zhvillohet jashtë kornizës të së drejtës, jashtë kornizës kushtetuese, jashtë kornizës ligjore. Dhe në politikë, lutem edhe në drejtësi, vlen tash ai parimi, në qoftë se politika e shtetit e ushtron pushtetin jashtë kornizës juridike, jashtë kornizës kushtetuese, atëherë lutem ajo politikë nuk është politikë publike, ajo është politikë private, a politika private ju lutem lifton vetëm për intereset partijake, vetjake, personale, klanore, familjare. Ajo që është preokupimi, tendenca dhe synimi kryesori partive politike, që ato të liftojnë ju lutem për intereset e shtetit, për intereset e qytetarëve. Tek ne veprohet e kundërta. Kjo që ka përndodhur në parlament, së pari dobësia e madhe e parlamentit, që pas verifikimit të mandatit të deputetëve, plot 3 muaj lutem fare nuk ka
marë asnjë lloj veprimi nga kompetenca e tij. Thirrën natë se nuk kemi pas zgjedhje të organeve të parlamentit, ju lutem ato nuk janë çështje objektive që të mos punon parlamenti, ato janë dobësi subjektive. Parlamenti edhe kur nuk punon, a duhet të punon, a ju lutem ushtron një veprim kundër kushtetues. Tash filloj ju lutem me pikat që ngjelen nga seanca e parë konstitutive. Zgjedhja e komisionit për çështjet e zgjedhjeve dhe emrimeve, që ne në zhargonin ditor e quajmë komision kadrovik, shumë i rëndësishëm është, në qenë se të gjitha zgjedhjet e personave të cilat i zgjedh parlamenti kalojnë nëpërmjet komisionit. Komisioni në fjalë duhet të lutem të zgjidhet tash, që pastaj pika e radhës nga mbledhja e parë ngjeli zgjedhja e kryetarit. Filloi seanca, filloi vazhdimi i seancës konstitutive dhe mjerisht ju lutem deputetët duke u thirrur në të drejtë se ato kanë të drejtë të debatojnë, kanë të drejtë të diskutojnë, të replikojnë. Por ju lutem ato diskutojnë për çështje që fare nuk kanë lidhje me rendin e ditës edhe me pikat e rendit të ditës. Ato shpalosin ju lutem qëndrime politike, retorikë nacionaliste, ofendime në baza nacionale kundër shqiptarëve në veçanti, edhe qëllimi i tyre është edhe e pranojnë. Ne, me këtë çka bëjmë, ne e blokuim punën e parlamentit. Ju lutem, në qoftë se ato thirrën në të drejtë se kanë të drejtë ta blokojnë punën e parlamentit, ata të drejtë nuk e kanë. As me kushtetutë, as me ligj. Kjo tërpyetje se ato tash në formë të obstruksioneve të ndryshme, faktikisht vinë te ky rezultati i tyre, i pritur dhe i duhur, blokimi i seancës, blokimi i parlamentit. Tendenca është të realizohet, ju lutem, kërkesa e tyre. Kërkesa e tyre është zgjedhjet parakoshme parlamentare. Profesoresh, a thua se shpresa jonë që në fillim u zhgënjyen nga puna e kësaj jave të parlamentit, ku të gjithë pritnin se me fillimin e punës së seancës parlamentare do të filloj edhe procesi si qeku e profesori i daljes nga kriza politike. Ne tani po numrojmë në vend, hapa në vend po bojmë. Tani më është dita e 8, nesër fillon dita e 9 e seancës, ku nuk kemi zgjedhje të komisionit të anë për zgjedhje dhe për emrim. Si rezultati e asaj se deputetet në parlamentin e Republikës e Maqedonisë keq përdorin funksionin e deputetit, duke zvarritur çështjet elementare apo themelimin e institucioneve, të organeve, të komisioneve, të trupave dhe në veçanti pra i largohen detyrave kryesore të cilat janë në përgjithësi të deputetëve, sepse edhe vetë mandati i dhënë nga populli është që të kryen punë me përgjithësi dhe dalin jashtë etikës morale, sepse nuk mund të themi se ka ndonjë rregull të shkruar për deputetet apo një kufizim të bisedimeve të tyre, dhe mund të themi në këtë rast ka mangësi në apo zbrastika në kushtetut, në rregulloren e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, si dhe edhe në ligjin e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë. Mirë po, ajo nuk do të thotë se duhet të keq përdoret pozita e tyre. Dhe çdo moment qytetarët të cilët ua kanë dhënë votën pikërisht këtyre deputetëve presin që ata të vetëdijsohen, pra të fillojnë me ndërgjegje dhe me përgjegjësi ta kryen detyren të cilën e kanë marrë. Për të cilën edhe janë zgjedhur. Profesor, ne në Maqedoni kohë të fundit po ballafaqohemi me shumë fenomene dukuri të reja. Ju si sociolog, si profesor universitar, keni pritur një qëndrim, një mënyrë të sjerë së këtilë të deputetëve në blokimin e punës së seancës parlamentare? Mirëdash, ne këtu mund të flasim për atë rrugën ballkanike. Rrugën ballkanike e përbëjnë, do të thotë, ja, Serbia, Maqedonia, Kosova, Shqipëria. Dhe si që e shofim në këtë rrugë balkanike, ja tash kemi edhe protestat në Beograd, të studentëve, të rinjve, dhe me thënë që ka përshi të gjithë qytetet e Serbisë, një si në Maqedoni. Kemi malin e zi që kemi luft mes pozitës dhe opozitës, kemi në Shqipëri të njëjtën luft që bëhet mes pozitës dhe opozitës, kemi edhe këtu në Maqedoni, dhe me thënë.
Bosën për ashtu e kemi aty afër, që thotë se ekonomia nuk e jep edhe mardhënjë shëgjërore ekonomike, nuk i apin atë rezultat të pritur, nuk prodhojnë diçka vlerat dhe nuk prodhojnë mirqenje në shëgjëri, andaj njërzit mundohen që në përmjet politikës, në përmjet pushtetit, që të gjenerojnë të ardhura, do thotë për vete dhe një farforme të kryojnë një mirqenje e cila do të jetë elitiste. Si rjedhimi saj, sa i përket Maqedonisë, këtu kemi të bëjmë me një situatë pak më specifike, duke u nisur nga ajo se është rrethuar, do të thotë, me armiq që i ka krijuar vetë, me Greqinë, me Bullgarinë, me Serbinë, ashtu, por edhe me ne shqiptarët, me Shqipërinë. Dhe është një popull numerikisht i vogël, me shumë të panjohura dhe me shumë, ashtu të themi, pika të dobta. E tash, unë para disa viteve në Bruxelles, do me thënë, jo më habit në një konferencë shkencore, kur disa profesorë më kam bo pyetje në panel, se a do të ekziston Maqedonia. Edhe mu më duka jo një pyetje kështu shumë e pa kuptimt. Mirë po, sa kalon koha, do të thotë, vërtetojemi se ta aktorë politikë që janë të, ja, të popullit Maqedonë, mundohen vetë vetë ju që të aprishë. Qështja gjuhës njëre, digjusisë, ka qenë slogani vomëros në zgjedhjet, do të thotë, parlamentare të tashme të fundit. Gjë që u hinin vesh edhe shqiptarve, do të thotë. Qështjet e federalizimit dhe shtetit binacional, vazhdimisht është në gojën e tyre. Do të thotë, kjo është një, ashtu të themi, një loj e cila ndoshta si e tillë bëhet me padije, mirë po çdo gjë që përsëritet vazhdimisht, çdo gjë që është në ekran, është në mediume, edhe bëhet një, ashtu të themi, një filozofi e jetës, edhe një filozofi politike, edhe elitave, edhe, ashtu të themi, e popullatës dhe gjallonësi e tjerë. Pra, kjo është ajo që duhet kështu të japë si hymje, se i përket punës, do të thotë, në parlament, edhe psilës e deputetve, ata marrin rrok, ata marrin mëdiqje dhe kam punat, e si që punonin ju këtu, si që punonin nërë në fakultet. Do të thonë, ato e kalojnë kohën e punës, por populata, qytetarët, do të thotë, janë taksa pagusit, ata të cilët i paguin argjimet e rrugës, u paguin rrogat, u paguin, do të thotë, mëdiqjet, telefonat, dhe ata shfrizojnë tash një shprasti kushtetuese dhe një shprasti ashtu të regulores, për të cilën folën, ja, dhe kolegët e mi, profesor Esha dhe profesor Kadriu, gjë që kushtetuta për shembull nuk përcakton se nëse presidenti mbrenda 10 ditëve asaj ka, nuk e jep, që t'i jep kompetenca, do thot, mandat a shumicës parlamentare që ata vetë të formojnë të jetësin për pare në proceset. Po do të thot dikush, ja, profesori mund thot, presidenti nuk ka të drejt, ka një rol simbolik. Mirë bajtë, rolin simbolik tash, aj e manifeston, e promovon si të drejt. Edhe këtu ka ngecë punët. Pastaj, në regulorën e kuvendit, për punën e kuvendit, nuk shkruan as kund se nuk mund të replikohet deputet të një partije. Dhe nuk shkruan as kund për shembull se konstituimi i kuvendit duhet të mbaron brenda 5 ditve, ja ta marrim, apo 6 ditve. Por e kalon atë punë të hapu. Gjë që në këtë rrugë balkanike, ashtu ta quajmë, në këtë tre balkanike, ku kemi ilate politike dhe ku politika është një profesion tepër profitabil, këto punë, do të thënë, janë dhe, kështu një rutinë edhe një kurjo, edhe një mënyrë jetesës, do të thënë. Zonja Çeliku, ne edhe për një javë do të afrohemi në 4 mujorshin e parë që nga mbarimi i zgjedhjeve të 11 dhjetorit dhe ende jemi pa qeveri. Ka kapacitet politik Maqedonia të funksionojë në këtë mënyrë? Unëherë ju falenderoj për ftesën dhe i përshëndes gjithë shqiptarët, Maqedoninë dhe diasporë. Dhe tash i duke dëgjuar gjithë profesorët, secili me mendimin e vet, nga njëri inspirohet ndryshe, nga tjetri ndryshe, secili në drejtime të ndryshme, po filloj me profesorin Kadriu, potencoj kushtetutën, jam shumë e kishte shumë e të drejtë sepse është vepër penale, megjithatë edhe
Rasti presidentit ton, tashun po e filloj situatën politike nga perspektiva ime nga koka e shtetit, është presidenti. Rasti si puna jone, presidentit ton, haset vetëm në 500 vjetë dhe është nga perspektiva ime profesor sui generis. Kjo gjë ndodhë do me thënë ti të bësh vepër, vegël e një patroni i cili të ka one way ticket i thonë Amerikanët, biletën e fundit dhe të përdor deri në fund për qëllimet veta personale dhe interesat veta personale, kjo është tmerë që e ka sjellur këtë situatë. Qasja politike nga perspektiva ime është endarë në dy drejtime. Zotri Zaevit i konvenon të zgjatet procedurat, të zgjatet debatet, të krijojnë rreting, sepse tashi u krijua parlamenti për të kriju, pse cili të flasë dhe të reklamojnë këta që kanë qenë pushtet punët e veta, këndej na digjet më halla, zotri Gruevski promovon salat e hapura, e merend, merat, dhe tjetra, zotri Zaevi, në të njëtën ko, mundohet që të shqiptarizohet dhe të krijoj opinion dhe publik elektorat shqiptar, e dhe gjova mbrëm shumë në televizionin Koha një përfaqësues shqiptar të në LSDM, thoshte që në zgjedhjet e ardhshme, do të thonë pregaditen këta për zgjedhjet e ardhshme lokale, do të ketë në disa komuna dhe përfaqësues shqiptar. Kjo do të thonë nuk është ndobi shqiptarve. Ne, si kuadër, si profesor, duhet ta themi atë që e kemi për ta thënë, dhe këta iniciativa nuk shkojnë në dobi të shtetit tonë dhe në dobi të shqiptarve, se ne kemi përfaqësues shqiptar, kemi parti politike shqiptare, të cilat duhet t'i respektojmë dhe duhet t'i votojmë. Sepse jo të gjitha janë të këqija, dhe sa kanë bërë të mira, diçka është bërë edhe e keqe, po tashi, ja, vinë, do të presim ndryshime dhe t'i ndryshojmë. Sa i përket blokadës së parlamentit, kjo është shqetësuese shumë. Profesori potencoi kushtetutën, unë jam politikologe, por kam mbaruar juridik, unë jam edhe juriste, në një dy kushtetutës thotë kështu. Sovraniteti buron nga qytetarët dhe ju takon qytetarëve. Përderisa ne jemi qytetarë të këtij shteti, të Republikës së Maqedonisë, përfaqësuesit ton, pastaj qytetarët e Republikës së kushtetuta garanton gjithashtu që qytetarët e Republikës së Maqedonisë kërkesat dhe të drejtat e tyre mund t'i kërkojnë në disa mënyra, në mënyrë të drejtpërdrejt ku kemi referendumin, në mënyrë indirekte me përfaqësuesit e tyre, të cilët veti kanë votuar. Ne i kemi votuar për të na përfaqësuar neve. Po marrin veten si qytetar, ne jemi qytetarë të këtij shteti. Çfarë përfaqësojnë ata? Ata nuk na përfaqësojnë neve, ata përfaqësojnë partitë politike dhe merren me platformën ku në shkrua, po pse në Tiranë duhesh të këtu, po jo duhesh të vi Edi Rama këtu, po ne shkonim atje, unë nuk morra pjesë në platformë, po mu nuk më njoftuan. Kjo mua më pengon, sepse shkak i këtyre problemeve jemi edhe ne vetë si lidera partijak të partive politike që nxjerrim naze pa nevojë dhe ndërkombëtarët në të njëjtën kohë. Sepse ndërkombëtarët, ashtu siç thatë ju profesor për deputetët që marrin rroga, edhe ndërkombëtarët marrin rroga. Marrin më ditje, vinë këtu, nuk u kry puna, nuk mund t'ja ndryshojmë mendimin Ivanovit, nuk mund ta sankcionojmë, pse nuk e sankcionojnë atëherë? Si mundesh ta sankcionosh ti Kosovën në shkruaj demarkacion, a nuk mundesh ta sankcionosh Maqedoninë? Nga vjen kjo? Evropa është fajtore nga perspektiva ime shumë në gjendjen momentale, dalim të Amerika. Amerika për herë ka kontribuar në zgjidhjen e çështjes. Flasim për Kosovën, ju desh një vjet për të intervenuar NATO-ja në Serbi. Po dalim të Bosna, ju deshën 3 vjet që nuk ishin pak, prap me iniciativë të Amerikës, që sot në ditën e NATO, se dëgjova edhe intervistën e Bejlit, ambasadorit, i cili tha që zgjidhja e krizës Republikës Maqedonisë duhet të zgjidhet nga vetë institucionet e ati shteti, nga liderët e ati shteti dhe me ndihmën tonë kuptohet. Por unë them që problemin duhet të zgjidhim ne vetë këtu mbrenda. Kjo është mendimi. Profesor, t'i kthehemi parlamentit dhe më konkretisht rregulloras. A mund të intervenohet përmes rregulloras aktuale që është që të ndërpritet
mënyrë e sjellje së këtyr të deputetëve. Se nëse vazhdohet pa kufizime, kjo nuk ka kufi dhe mund të shkon edhe me muaj. Kur analizohet rregullativa pozitive, kemi dhe me thamë përsërisat ligjin organik, që është kodi zjedhor, për çështje zjedhore, për të drejtën zjedhore, edhe kemi dhe me thamë aktin e mbrenshëm që e sjellë parlamenti, regulloria parlamentit. Është evidente se regulloria si akt juridik, është akt juridik, e sjellë parlamenti, ka zbrastira të theksuara, por prapë se prapë, edhe në përmjet të tyre, nuk mund të nxjerrim konkluzion, këtë konkluzion nuk mund të nxjerrin edhe deputetët aktual që janë, që ata të mundën, lutem, në një skajshmëri ta përdorin termin edhe të drejtën e debatës, debatit, debatimit, me replika kundër replika, replika kundër replikës quhet duplik ose triplik, pa fund, në dy, çka është, ju lutem, këtu, çka bjen në sy, replikat, ju lutem, edhe kundër replikat ushtrohen në përmjet të njëtive persona, të një grupi, do me thonë parlamentar, flasin për VMRO dhe për mënejen. Edhe në tre, ju lutem, këtu fjallën e ka masë shumë ti kryesusi seancës. Ju lutem, kryesusi seancës është aj i cili kryeson me seancën. Edhe për regullin e seancës, përgjigjet aj. Aj një kjovë se e vren, aj i vren këto dopsi, aj ju lutem ka të drejtë të va mërë fjallën deputetve, me kjensë ato përsëriten, në ndy, ato të cekin përsëris në debatin e tyre, në debatimin e tyre, çështje që fare nuk korespondojnë me rendin e ditës. Rendi i ditës janë dy pika, ju lutem. Zgjedhja e komisionit, zgjedhja e kryetarit. Ato ju lutem lishohen në çështje të tjera të që janë domethënë fare të asnjë logjike nuk kanë, edhe ato faktikisht e keqësuan atmosferën brenda të punës të parlamentit. Prandaj këto mendoj se në qovë se analizohet mirë regulloria nga dispozita e parë diri të e fundit, nga brendia e regullores dhe lë konkluzioni se prapë se prapë kryesusi është ai i cili, ju lutem, mund të drejton seancën, në cilën drejtim duhet seanca të udhëhiqet, të vazhdon edhe si duhet të përfundon. Dhe me thanë, ka fund. Pa marë parësysh sa të thyrën e të drejtë, ato firën të drejtë, për të drejtën, lutëm ato e kishë përdorin. E kishë përdorin me kjenë se paraqiten për të njëtet gjëja, në dy, paraqiten vetëm me qëllim që ta blokuim punën, edhe në tre, shkurt edhe shqip. VMRO dhe PMR-ja nuk ka dëshirë, lutëm, të zidhët qeveria. Edhe këtë gjitha këto veprime, këto masa që i ndërmarin ato, janë kundër ligjore dhe kundër kushtetuese. Por prapë, unë firmë kjo që ishte edhe pyetja juaj e para, mendoj se ky parlament, me këtë përbërje që është, ka kapacitet, ka kondicion, ka mundësi juridike, kushtetuese, por edhe politike, që të zgjidhë qeverinë, duke filluar së pari nga vetë zgjedhja e strukturave relevante të organit ligjdhënës, do me thanë komisionin, kryetarin, komisionit tjerë, edhe pasi të shkohet në zgjedhjen e qeverisë. Profesoresh, ju pak më pak përmendët aspektin moral, por i cili në këto momente, si që duket, nuk është aktivizuar të një pjesë e deputetëve, të cilët po marrin pjesë në debate, në replika dhe kundër replika të shumta, por juridikisht shpresoni se kjo një ditë do të ndërprehet dhe do të zgjidhet komisioni për emërime dhe kryetari i parlamentit? Patjetër, patjetër. Besoj se do të gjinden ato, të them, ato mekanizma. Pika apo mekanizma juridik në suaza të akteve me të cilët punon pra vetë kuvendi, që të mundet të zbërthejet kjo ngërçi politik. Sepse edhe në qoftë se supozojmë se do të zvarritet kështu deri kur, parashtrohet pyetja deri kur, sepse çdo gjë duhet të ketë një fund. Çdo gjë duhet të ketë një fund. Thash zgjidhje rreth kësaj çështje, pra ka zbrastira ligjore, por derisa zbrastirat ligjore nga një grup i deputetëve apo disa keq përdoren, mundet edhe zbrastirat ligjore mundet pra të përdoren apo të shfrytëzohen nga partitë tjera që të dalin nga ngërçi politik. Do të thotë
Në qoftë të sa analizohen mirë dispozitat kushtetuese, apo ato ligjore, edhe të aktit në ligjore regulores, pra mund të gjindet të ndonjë zgjidhje. Profesor, ditë më parë, lideri i socialdemokratëve, Zoran Zaev, paralajmëroi se shumica e parlamentare ka mekanizma dhe ato mekanizma do t'i përdorë për deblokimin e seancës parlamentare. Po si gjithnjëherë nuk shkon çdoherë deri në fund. Për çfarë mekanizma mund të bëhet fjalë të cilat do ta deblokonin në punën e funksionimin e seancave parlamentare? Mirë, ato tash janë drejt për së drejti, a që janë, ashtu të themi, në fushën e luftës, por unë nuk shof ndonjë mekanizëm ligjor edhe ashtu normativ, ashtu të themi, se mund të shblokohet puna. Vetë fakti se kemi ardhë në këtë situatë që të rotullojme në vend, të regon për shprastira normative që nuk mund të shblokojmë puna. Në thonë, vetë puna të regon se ka zbrastira të cilët e prodhojnë këtë situatë. E të është nëse do të shkohet nga jo që shumica parlamentare, dhe me thonë, të merë vendin e kryesuesit, të bëjnë do një votim atje prej foltores, dhe me thonë, kush është për këtë që kita udheq, ashtu si në dëgjoj, dhe me thonë, prej sot të udheq të jetë kryesues, dhe me thonë, apo deputeti më i vjetër. Natyrisht ato mund të bëjnë, me sa janë 67 vetë. Dhe me thonë, gishti është dominant ati, edhe sistemi është politikë është parlamentar, nuk është presidencial, do me thonë që t'i jepet primat, presidentit të shtetit si që ka uzurpuaj. Mirëbo, ajo do të prodhon ekceset të ndryshme, do të prodhon një situatë konflituose, edhe kjo mësë të përmishkon për shtati vëmëros, si pësë është partia, ashtu të themi me ekstremizëm, edhe fetar, edhe politikë, ashtu, edhe nacionalizëm, e thonë. Edhe gjithë kjo do të mbështetet nga rruga. Tash, fuqia materiale e kësaj pune në kuvend, mbështetet nga rruga. Krejta jo është e koordinuar, dhe të thotë. Nuk është puna të ato parlamentarët atje që janë të vëmëros. Ato janë pakicë. Po, ata gjithë një thirën edhe në popullën që është jashtë. Ata thirën në popullën, dhe të thotë. Parlament. E tash, ki është e nervus probandi, ki është problemi, dhe me thoni, i rrugës. Kurse, fenomeni i rrugës është të vëmëroja nga viti 1991 në zgjedhjet e para parlamentare, në periudhën kur në bazë zgjedhjeve lokale nuk i jepshin komunën e Tetovës e Gostivari, dy vjetë janë bërë bisedime, rrishin këshiltarët e vëmëros në zgjedhjet e komunës Tetovës edhe të kësaj Gostivarit, hanin lethia, pinin viski, kryetari që ishin zgjedhë dhe këshiltarët shqiptarë rinin rrugëve. Dy vjetë ka zgjatë kjo. Pasaj me fakultetin pedagogik, një muaj e gjysë është thye ministria, dhe me thonë. Unë kom qenë në punë atje dhe kemi hi një muaj e gjysë me policë, dhe me thonë, kur vinin mëngjes në punë, kemi hi shkallët mbrapa, u prejnë gjauma, dhe me thonë, u bon shkallë prej hekri, e mi sigurim hinin mbrenda në ministrinë. Pra kjo ishte ajo taktika atyre kundër fakultetit pedagogik se mendonin se me ngriqin e shkullimit si përorë prej 2 vjetë në 4 vjetë legalizohet Universitetit e Tetovës. Gjë që ishte edhe çështja atyre. Pra kjo është një taktika atyre që vazhdimisht në anë rrugës mundohen që të mbajnë një karakter të shtetit unitar edhe një karakter të shtetit ashtu të jenë sundimtar mbi Romët edhe mbi Shqiptarët. Ashtu e kanë atë filozofinë. E tash, Shqiptarët pak me forcimin e Shqipërisë edhe të Kosovës, dhe me thëmë pak, u hikin anësh, u dalin prej dore, kështu, edhe kjo është ajo nervoze, dhe me thëmë. Zonja Qeliku, ju si përfaqësu se një frymës së re të pjesëmarrës në politikë, mendoni, vlerësoni se rregulloria aktuale, se shumë ligje aktuale të punës së kuvendit janë edhe burimi kësaj krize? Po, kjo situatë, kjo krizë ka qenë e koordinuar. Kjo është e koordinuar dhe menaxhuar aq mirë sa është vështirë për ta çrrënjosur. Një botë e tërë ngrihet dhe nuk mundet ky sistem të çrrënjoset. Po, rregulloria
problemi, do me thënë, edhe ligjet që i kanë sjellur dhe rregulloria është se nuk ka një normë dhe një sakt. Do me thënë, nuk duhet të lëni zbrastira juridike që të zgjaten këto procedurat e debateve dhe të zgjatet kjo kriza e krijuar. Sepse ka një huti në popullat dhe ka një huti në politik të cilës fia nuk mund t'i gjindet. Asaj edhe i gjindet, sepse është gjyka prokuroria speciale dhe dihet ku është qëllimi, por gjithsesi duhet të luftohet për interesat të cilat i kanë të caktuara dhe të definuara në këtë struktur. Kjo struktur duhet shkatruar dhe duhet rigjeneruar me struktura të reja, për të cilave ne presim ndryshime. Por çështja se a do të ketë një zgjidhje, unë si politikologe nuk pres një zgjidhje, vua them juve profesor edhe juve zotri Fatos, unë pres zgjidhje lokale vetëm, edhe atë mendoj që do t'jenë në qershor, pres këta ditë vendoset, a zgjidhje edhe qeveri, unë nuk pres momentalisht. Kjo është mendimi i pastër edhe... Pse ka pesimiste e një profesoresh? Analizat e mia, do me thënë, të fundit kështu duke parë gjendjen, unë sa u ktheva për Irlande, pak a shumë e kemi situatën e njëtë neve me irlandezët, por dalimin që e vërejta unë atje... Po janë bërë pasur. Por ata janë bërë profesor të pasur, sepse të ata ekziston të akoma vullneti, ekziston të puna, bazë ishte puna, kurse këtu të ne vetë si populat, nga rezultatet e kësaj politike, jemi bërë pasiv të gjithë, sepse rrim në heshtje, nuk marim iniciativat tona, për shembull, ne vetë si qytetarë mund ngrim një iniciativë për impeachment. 8.000 në shkrime, ngrim një iniciativë, atë mund të abëm ne. Po ne kretë, rrim në heshtje dhe qetë dhe nuk kemi të drejtë për drejtë. Unë jam një rrymere që unë kam vendosur gjërat të them ashtu si mendoj dhe drejtë për drejtë. Ashtu imë sojë dhe studentët e mi, kjo me definicionet e reja quhet politikë moderne, praktike, e drejtë për drejtë, dhe reale, unë e bëra edhe status në Facebook, thashë qeveria e re do të formohet në datën 1 prill, edhe erdhi 1 prilli. Dhe qeveria nuk u formohet. Po 1 prilli ishte dita e gënjeshtrave, bashkë me qeverinë. Nga vizita e kryetarit të Këshillit të Evropës, Donald Tusk, pritesht e shumë. Tani varësisht nga cili tabor, nga cili kënd politik po vështrohet dhe po interpretohet vizita, u dha një mesazh, zgjidhja duhet të gjendet tek institucionet vendase, tek politikë bërja vendase. Në vazhdim e kësaj deklarate ishte dhe deklarate e sot me ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Maqedoni, James Bailey. Më intereson një pyetje e përgjithshme për panelistët. A vlerësoni se Bashkësia ndërkombëtare po i përdor të gjitha mekanizmat të themi në thojza për një trysni ndaj politikë bërjes vendase për tejkalimin e krizës politike? Shqitoni, është evidente se strukturat evropiane me relevancë kanë qenë edhe drejtash të interesuara për çështjet politike me thekse veçantë për krizën. Kjo në veçantëri duke filluar nga ato aktivitetet e zotit Hanit për marveshjet politike të cilët o arritën në përzhino 1, përzhino 2, dhe u sollën me të vërtet konkluzione, të cilët konkluzione duhet të realizohen, a një prej konkluzione që filloi të realizohet, për ja mjerisht nuk përfundoi me atë rezultatin e duhur, ishte konkluzioni për zgjedhjet parakoshme. Edhe pas miratimit të këtyre konkluzioneve edhe marveshjeve politike që arritën, ata kanë ardhë disa herë. Edhe zonja Mogherini, edhe Hani, edhe kryetari i tashëm, dhe me thonë Tusku. Unë mendoj se ato në parim, ju lutem, janë për zgjidhje në krizës politike në Maqedoni. Në dy, nuk mendoj se i kanë
përdorur, i kanë shfryzuar të gjitha mekanizmat edhe mjetet politike, por edhe juridike, në nivel të bashkësisë evropiane, për gjendjen në Maqedoni. Nën tre, unë jam i mendimit, kur flitet dhe me thamë për ndikimin e tyre, për ndikmën e tyre, për ndërmjetësimin e tyre, ata duhet t'jenë edhe ma kategorik. Në çfarë drejtimi, në çfarë kuptimi, ato, ju lutem, si që kemi, dhe me thamë edhe një huri edhe të dhana, duhet të shkuen dhe me thamë tash në sankcionet konkrete, individuale, personale. Në qovë se, këtu dhe akorduemi të gjitha, në qovë se bashkësia evropiane nuk fillon me sankcione, këtu do zvarritet kriza politike, do të merë kriza politike kahje edhe ma brengose, edhe nuk dhe të harrojë ma e qëka është shumë esenciali për qytetarët, kur në shtetë ka krizë politike, atë e ka krizë politike, atëherë vinë në pyetje edhe mos realizimi edhe të drejtave themelore të njeriut edhe qytetarit, atë mos flasim për të drejtat ne që insistuem tash të drejtat kolektive të shqiptarve. Edhe në mënyrë figurative të shprehem, ja tash këtë dy, nga bloku Maqedonas, të dy partijit ju lutem sulmohen. Ato ne sulmohen, a nga sulmi i tyre dhe nga mos marveshja i tyre, në vend të parë pësuen këtu shqiptarët. Statusi shqiptarëve, kauza shqiptare, edhe vim ka e në gjendja, kur në një familje, lutem, ka shumë kunata, ato shahen vrasin vjerën, në fund. Jo kurse vjerë është fajtore, ato e në fajtore, edhe ne tash kemi ardhë në të deregjë, lutem, në status. Ato nuk, do me thanë, nuk kanë qëndrime për çështje politike, çështje që janë, do me thanë, esenciale për daljen e shtetit nga kriza, a ne pësujmë si shqiptarë. Se tash përsërisë, lutem, ne vetëm të analizujmë ato pikat nga platforma. Këto ju lutem gabimisht me qëllim, thirrën se ajo platforma është problemi kryesor sepse nuk lejohet të zgjidhet qeveria. Ajo platformë, lutem, duhet ta pranojmë realitetin. Fare nuk është e inkorporuar në programin qeveritar. Vetëm një pikë është e inkorporuar, ligji për gjuhët. Edhe pyetje edhe ai ligj që është në draft, a do të kalon ose do të ketë përsëri aty ne të presim shumë frenime, shumë amandamente e kështu me do me thanë, këta kinse e përdorin atë si çështje, por asë si ju lutem, platforma si platformë, edhe si kurse të inkorporohet në tërsi në sistemin politik dhe juridik të Maqedonisë, nuk e sjell në pyetje sovranitetin e shtetit. Çka thirrën ato? Nuk e sjell në pyetje integritetin, nuk e sjell në pyetje kantonizimin, nuk e sjell në pyetje federalizimin. Këto do me thanë kualifikime që japin nga bloku Maqedonas, me thekse veçantë, nga vëmëro dhe pëmëneja, ato nuk kanë mbështetje faktike, ato nuk kanë gjendje faktike, dhe të egzistuar gjendje faktike, se me të vërtet, në këtë platformë ka ardhë kjo në pytje. Asë një prej këtyre, dhe me thanë, në thojzat i kjuje, të sënime të sigurisë të vendit, të sovranitetit të vendit, nuk ka ardhë pytje. Këtë vetëm alibi, ju lutem, sa ato nuk kanë qëtë rësen, alibi që të mos kje zgjedhje, të qeverisë edhe të shkuat në zgjedhje të parakoshme. Tash edhe kam punktuar, do me thonë sot u lexova se ishte dita e 37 që ishin e protestave. Në ditën e 37 aq ishte paksuar numri, aq pak protestues kishte. Me këta rrugë, me këtë strategji politike që ka marrur zotri Gruevski, ai akoma më poshtë e ul rejtingun e vet politik. Edhe qytetarët që dalin dhe rrin rrugëve, ato ende nuk e din sepse dalin. Ata më duke dalin vetëm për Gruevskin. Qëfar pengese shumë mirë, tha profesori, arsye, platforma është thjesht arsye, që e shfrytëzuan në kohën kur ata kishin nevojë. Për ndryshe, platforma nuk i pengon, nuk e humb sovranitetin e shtetit ton në asnjë farë mënyre. Gjuha zyrtare ka qenë, po tashi që kërkohet të jetë zyrtare edhe në vendet të cilat, do me thënë, janë zyrtare të jetë në nivel shtetror. Okej, po qëfar pengesë ju bën atyre? Asgjë. Ajo gjuha zyrtare, Shqipe mund bëtë në Zvicër, nesër gjuha zyrtare, dhe askush asgjë nuk fletë.
çfarë ju pengon këtyre, as vetë nuk e din. Ajo që pash unë më shumë, do me thonë, në diskutimet dhe debatet e ndryshme, ishte se, përveç asaj që ka qenë, tash do të kryojshte një agencion që në rast të mos përdorimi të gjuhës Shqipe, atë të institucioneve të caktuara, të njëtit përfaqësues të ati institucioni do të dënoheshin. Nuk ishte diçka që e bojnë këta aq nacionaliste, Bilem Turp mua më vjen, profesor me emën, me nam, dalin në për debate, promovojnë nacionalizëm, acarojnë popullin, në një farë mënyre në angacmojnë edhe neve, që në një të dalim një vepër më të vogël të abojmë edhe të destabilizohet situata. Kjo mua nuk më pëlqen absolutisht, por uroj që ne shqiptarët, kështu si jemi, ja edhe në debat jemi të qetë dhe të mirë, vazhdojmë me këtë rrugë që kemi nisur dhe t'i zgjidhim që shqiptarë. Profesore Jashari, a më mendoni se Bashkia Ndërkombëtare ka përdor të gjitha mekanizmat, të themi zhërë kushtimisht për ndonjë ndërhyrje në Maqedoni për dalje nga kriza? Mirë, Bashkia Ndërkombëtare ka bë punën e vetë dhe porosia e fundit Donald Tusk është që ju vetë i zgjidhni problemet, por ne duhet të shohim pak me një spektër, pak me një aspekt më të gjerë situatën e Europës dikur edhe tash, po edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pse jo. Nuk ka dyshim se ne shqiptarët jemi edhe pro-evropian edhe pro-amerikan, sepse ata në kanë zirë, në kanë zgjidhë problemet në shumicën e rasteve, dhe me tha nuk kemi borsh atyre. Por, një gjë duhet të prënëm. Asë Amerika nuk është ajo që ka qenë dikur, asë Europa është ajo që ka qenë dikur. Problemin e Kosovës, problemin e Bosnës, e zgjidhën njërzit si që ishte, për shembull, ja Holbrook, Richard Holbrook, që qunin diplomacia e buldozherin, që ishte shkatrues edhe mund edhe me vokabularin që e përdorte Miloševiqi që ja kthej edhe më ashpër ati. Ai nuk është më. Edhe një tip, një profili ati, njeriu nuk është në administratën të ashtë Donald Trump. Pasaj, Tusku nuk është kaliber i Javier Solanës. Mirë, gjykatën supreme në Amerikë nuk e ka zgjedhur do me thënë Donald Trump, po është gjykatë e zgjedhur edhe nga ish presidentët tjerë. Kështu që Donald Trump vendimet në sejmer, me gjithë se nuk besoj me ato vendime që do marrë do t'i boj keq Balkanit edhe vendeve, sepse Amerika ka ndërtuar një politikë të jashtme. Unë jam shumë pro-amerikane dhe mendoj që Maqedoninë, në rastin e Maqedonisë, ndikim më të madhë do t'ket Amerika. Kështu e kam mendimin shumë të pastër. Nuk dyshoj në pro-amerikanizmin. Po, edhe pavarësisht se është Donald Trump president. Unë diçka tjetër. Pavarësisht, po. Kolega ka fjallë për Evropën dhe strukturat evropiane dhe ndikimit. Do të thënë, nuk kemi një tip, për shembull, një profil të Javier Solanës, edhe nuk kemi një tip, për shembull, të James Cook, që ishte minister, ashtu i punët jashtë të Anglisë. Ato personalitete nuk janë tash. Tash kemi disa, tash Europa është e zbet, edhe ka problemet e vetë. Tash shtete që janë pasunun ndërko, do me thonë si Hungaria, si Slovakia, si Çekia, Polonia, ata tash po i bëjnë probleme Europët. Bile i bëjnë probleme edhe Rumania edhe Bulgaria, do me thonë. Nga ana qeta, Gruevski nuk është vetë, do me thonë. Ka një Viktor Orban, që është një diktatori vogël po ashtu në Hungari, mirë po ati gjanë se Austro-Hungaria ka qenë një përëndërie madhe dhe Hungaria është një shtetë ashtu i pasun. Kje mundohet ta imitoj ata, do me thonë një imitoj se shtu të themi keqin ti. Mirë po nga ana tjetër, zdo vendim që duhet të kalon në Unionin Evropian, duhet të ketë një konsensus minimal në mes shteteve. Dhe tu kemi të bëjmë atë problemin, atë ngërqin që paracitet atësia, dhe me thamë për një qëndrim më të forë. Nga në qëtër, ne kemi situatë 2 vjetë pas bombëve, në, ashtu të themi, në djetor, kishë ministrin e punëve të jashme të Austrisë që bënte fushat me Gruevski, dhe me thamë. Edhe për kunder këtyre pamjeve, ashtu argumenteve, reliefe të ja, kriminalitetit, të inkriminimit të elitës politike, sidomos të vëmëros në krimit të ndryshme, a i bënte të fushat për partin vëmëro për shkak të intereseve ekonomike që i ka Austria në përmjet e vënës.
E këta janë ato probleme që e ndërlikojnë krejtë situatën. Është më së evidente se po ndryshon, ka ndryshime edhe në politikat e jashtme dhe amerikane dhe evropiane. Profesor, është i kthemi aktualitetet në vend. Presidenti Ivanov edhe më tej vazhdon me qëndrimin, është i paluhatshëm. E thotë se ne nuk në Maqedonisë nuk i nevojitem platforma nga shtetet e huaja, si që vlerëson ai, po na duhen reforma evropiane. Sa qëndrimet e presidentit ndihmojnë në daljen nga kriza, apo edhe më tepër atë e thellojnë? Unë mendoj se presidenti Ivanov nuk u përmbahet kompetencave të tyre kushtetuese dhe ligjore. Ai del jashtë kompetencave dhe mendimet e tij politike mund të i mbajë vetëm për vete, sepse ai ka kompetenca kushtetuese të përcaktuara sakt në kushtetut. Në qoftë se kur flasim për platformën shqiptare, duke u bazuar në mendimin e presidentit Ivanov, duhet të cekim se kushtetuta e Republikës së Maqedonisë parashikon dhe përcakton sakt se detyrime kanë institucionet e pushtetit shtetëror të Republikës së Shqipërisë të kujdesen për shqiptarët jashtë kufive të Republikës së Shqipërisë. Por çka është karakteristike këtu? Ata nuk ndërhyjnë në çështjen e mbrojtshme të Republikës së Maqedonisë, por vetëm ndihmuan në ngërçin politik, pra sidomos bashkuan partit politike shqiptare, të cilët pra hezitonin të bashkohen apo të ulen në një tryezë të bisedojnë, pra dhe të mbajnë atë qëndrimin e tyre. Por sidoqoftë, edhe kjo platformë, sado që nxit pra edhe personalitete të Republikës së Maqedonisë, siç është presidenti apo kryetar të partive politike, që të nxisin popullin deri në protesta, nuk ka përmbajtje. Aq të themi, jo aq, në qoftë se bazohemi në të drejtat e shqiptare, të drejtat juridiko-kushtetuese të shqiptarëve që i kishim në kushtetutën e vitit 1974, as përse afërmi nuk u afrohet kjo platformë. Dhe presidenti Ivanov dhe kushdo qoftë tjetër, në qoftë se duan që shqiptarët mos thirën në këtë platformë, letë nga i kthejnë të drejtat kushtetuese shqiptarëve të cilat na umorën në vitin 1989, sidomos me atë amendamentin 56 famkeq, pra të na i kthejnë të drejtën e shtetë formësisë, të drejtët e barabarta me Maqedonët në të gjitha sferat, pra duke u bazuar në atë të gjuhë, simboleve të tjerë, por me baza kushtetuese, atëherë shumë lehtë edhe partit politike shqiptare nuk do të thire në këtë platformë politike. Pra ndaj, unë mendoj se presidenti Ivanov dhe kushdo qoftë që thiret në këtë platformë është vetëm mund të themi një mjegullnaj që mbas të cilës mshefen pra veprimet e tyre mbas e paligjshme apo edhe të dikujt edhe kriminale, sepse jo më kot u themelua edhe prokuroria publike speciale. Po, vetëm zonja Çeliku, këtyre ditëve kishte edhe një iniciativë për impeachment për presidentin Ivanov, por parashtrohet një pyetje shumë e logjikshme. Ku do të dorëzohet dhe kush do të diskutojë për atë impeachment kur po dihet se sa debat po zhvillohet? Ajo është shumë problem për të realizuar, sepse profesori e din vetë, edhe profesori edhe profesoresha, sepse duhet 2/3 e votuesve, ajo smrrihet, sepse nuk e kemi ne atë shumicë absolute, dhe pastaj duhet të miratohet nga gjykata kushtetuese. Gjykatën kushtetuese e ka në dorë profesor Zotri Grujevski. Kështu që kjo është vështirë për e nuk realizohet, urdhëro profesor. Sa i përket përgjegjësisë, ne termin impeachment e përdorim nga terminologjia amerikane, përndryshe tek ne me kushtetutë përdoret termini përgjegjësi politike. Po. Përgjegjësia politike i lutem i takon kryetarit të shtetit në rastet kur ai me veprimin e tij e shkel kushtetutën dhe ligjet e vendit. Tek ne
ai ka bërë shumë shkelje. Shumë. Sa që shkeljet e ti nuk kalujnë tash vetëm në atë nivelin e përgjegjësisë politike, bile-bile ka edhe vepra penale. Por përgjegjësinë politike tash për tash nuk kemi ne atmosferë dhe nuk kemi ambient as në parlament, as në gjykatën kushtetuese. Meqense përgjegjësia politike e kryetarit të shtetit kalon në për dy faza. Faza e parë, përgatitje propozimit, duhet dhe me thonë të iniciohet propozimi, propozimi duhet të iniciohet në parlament duhet të miratohet me minimum 2 të tretat. Nga numri i tashëm i deputetëve 120, dhe me thonë duhet 80, nuk kalon. Ne tek e fundit kishim iniciativë, por nuk kaloi për abolicionin. Edhe pas e në qëpë se miratohet, dhe me thonë, që nuk ka kushte dhe shanse tash për tash, objektive dhe kushtetuese, duhet pasi propozimit kalon gjukatë kushtetuese, e cilat gjukatë nga 9 antarët që ka, du me thonë 2 të 3, 6 minimum, duhet të votojnë për. Atër konstatohet, du me thonë shkelje kushtetuese dhe përgjegjësia politike. Më lejoni tash vetëm 2-3 fjalë të them për atë që e përmendi edhe kolegja, shkelja e kushtetutës nga ana e kryetarit në këtë fazën e zgjedhjes të qeverisë. Ai ka shumë shkelje. A dy shkelje janë, lutem, shumë dhe me thanë flagrante. Në një, kushtetuta thot, kur punojt të lutem për dhanjën e mandatit, mandatarit, pa. Këto nuk përdor kushtetuta të drejtën e kryetarit në kuptimin e të drejtës si e drejtë e diskrecionit, sa i ka edhe të drejta që janë të drejtë e diskrecionit, organet, duke përshirë dhe presidencen, në atë lami të drejtave, ku përdore termi e drejtë e diskrecionit, a i vendos se qëfar vendimi do të cilë, pozitiv ose negativ. A kur punohet për dhanjën e mandatit, kushtetuta shumë e qartë, kushtetuta përdor një norm, që në ndrejtësi e që norm imperative, jus cogens, ajo nuk thot që a i ka të drejtë të mendon edhe të cilë vendimin në basa të drejtës të ti të diskrecionit. Kushtetuta thot, detyrohet kryetari i shtetit t'i ja beson mandatin edhe përmendash kushtet. Kandidatit të partis e cila ka shumicë parlamentare ose përfaqësuesit të koalicionit që ka siguruar. Ai këtë nuk e respektoj. Dhe me thanë obligohet, ai nuk obligohet. Ai dhe me thanë si bas mendimit e ti e kjusën nuk ka obligim. A kushtetuta e obligon, e detyron, edhe kjo normë nuk respektohet, është normë dhe me thanë që atë e obligonë në vend të parë, është normë për të cilën nuk ka marveshje, nuk ka dispozicion tash, a do të vendosë kështu ose ashtu. Ajo e obligonë, ajo nuk e respektohet. Edhe shkelja dytë, ajo lutëm lishohet të programi qeveritarë. Edhe fare nuk ka e kompetencë t'i vlerëson partit politike, programet e tyre, edhe programin qeveritar që duhet t'a pregatisi. A ja vlena për nuk jo vlena? Do me thanë, thajën, dy lëndime. E tash, edhe një sen t'a përmendim se pse ndodhi kjo krizë, tash për parlamentin, talojma krizën që fillu edhe me thanë para prej bombave politike. Kjo edhe priti, t'u treguj. Nga dita kur filloj mledhjen seanca e parë dhe me thamë parlamentare, edhe kur kryetari i deri tashëm i parlamentit u vendos në rolin edhe në pozitën e kryesusit, ne të gjithë jutëm u habitëm edhe ne e vrejtëm se këtu dhe me thamë pregaditet një skenar, jo indershëm, jo imoralshëm, jo ligjor, jo kushtetues, edhe obstrukcion. Nga shkaku se ekspertët të gjithë jutëm këtu kanë qenë të një zëri, edhe Shqiptarë dhe Makedonas, ne kundërshtojmë, se hapi edhe veprimi ti është antikushtetues, se kushtetuta thot, kryetari i deri tashëm, vetëm e konvokon mledhjen, a nuk kryeson me mledhjen. Edhe deri tashë është u ka tjenë, në 8 cikluset e parë, se atër nuk ka reagime, profesor. E po, i lutem, a ju thirë pas të ka ndryshu regulloren, këta grupet parlamentare nuk reagun, reaguj vetëm përfajcu si grupës parlamentare të LSDM-s, nuk u murë parasysh, edhe a e mori rolin e kryesusit. Po sa e mori rolin e kryesusit, pritesh e sajtajsh do të bujë obstrukcione, edhe a e vazhdon me këto obstrukcione. Edhe prandej ja nuk e ndërpret dhe me thanë diskutimin e tepruar, diskutimin që është jashtë rendit ditës, diskutimin e përsëritur, diskutimin me ofendime, me
shpalosje të ndryshme, nacionaliste, e kështu me radhë. Edhe këtu dhe me thonë, duhet të gjejmë atë burimin edhe esencën e problemit për nisjen e këtij të obstrukcioni edhe të kësaj krizis që tash ndodh në parlament. Por, parlamentarët duhet të dinë edhe një sent, ju lutem, kur punat për qeverinë. Kjo qeveri që ekziston tash, kësaj ju lutemi ka skaduar mandati. Mos harrojmë, kjo është qeveri teknike. Qeveria teknike u zgjodh me koordinim, do me thonë, të gjithë partive politike, deri në zgjedhjen e qeverisë. Po te thash, gjithse qeverinë nuk kemi, a do të thotë se këta mund të vazhdojnë? Unë tham, jo. Jo. Nga aspekti kushtetutës, këtyre ju lutem u ka skaduar mandati. Prandaj edhe nga ky kanë vështrim. Ka shkeli të... Ka shkeli, do me thonë, kushtetutës, se vepron qeveri e cila nuk ka mandat. Parlamenti duhet të përcaktohet se në qoftë nuk ka qeveri politike të rregullt, atë se çfarë qeverie duhet të zgjedh. Ai ndoshta do të zgjedhë të njëjtën, por jo kjo aktualja. Aktualja. Edhe këto është problemi. Këto problemi, do me thanë, atë që përmendët ju në fillim, tash unë prapë si prapë mendoj se regulativa pozitive e jona ka shumë norma edhe duhet të t'inxjerrin këto parlamentarët ato norma të cilat mundsojnë se si të dilet, ju lutem, nga ky gërç politik. Vallë, a do të thotë se shteti të ngeli i robruar pse një person, vetëm një person, qofta edhe presidenti i shtetit, ja nuk ka dëshirë, nuk don, ju lutem ta përcakton mandatatin. A do të thotë se tash të mos kërkohet rrugdalje? Unë mendoj se ka rrugdalje. Edhe prandaj jo rastisht zoti Zaevi me siguri në koordinim edhe me partitë tjera shqiptare që janë në koalicion, i përpunojnë ato variante që duhet pa tjetër të kje zgjidhje të qeverisë që të filloj të delë Maqedonia nga kriza politike. Mos harrojmë edhe një serë, kriza politike, në shumë debate e kam theksuar, edhe tashe për sërisë, ajo që ka thonë disa prej partive politike, liderët se kjo na është sjell nga Evropa, nga disa qendra, jo, ju lutem. Tash u dëshmua, ju lutem, se kush e ka krijuar krizën politike në Maqedoni. Edhe unë gjithmonë dal me këtë tezë, edhe mbroj këtë tezë. Vendlindja e krizës është Maqedoni. Po, po. Kriza politike, vendlindjen e saj ka në territorin e Maqedonisë. Pik. Profesorë Jashari, dhe deri kur ne po ballafaqohemi me kështu shkelje të rënda të kushtetutës, të mos respektimit të afateve të veprimit të institucioneve të rëndësishme në vend, ne nga disa parti politike kemi ide të reja, marveshje të reja, për si shtonë ata për dalje nga kriza. Këtu konkretisht kam fjallën për manifestin e VMRO DPMN-së që doli në opinion para disa ditve. Vlerësoni me se me kësot dokumente mund të ndihmohet vendi për dalje nga kriza, apo do të afut atë edhe ma thellë në krizë? Mendimi im është se ai është një dokument i bërë shpejt e shpejt dhe një dokument ashtu për t'i hudhë hisive opinionin publik edhe një mjegullnaje cila donë që të blej kose. Tash ne mund të bisedojmë kështu edhe ashtu, do me thonë kush e ka krijuar krizën, kush e shkel kushtetutën, a presidenti, a krijetari i parlamentit, krijesusi i parlamentit, se qeveria i ka skadu mandati, por me një gjë duhet të pranojmë, dhe thonë, edhe të pajtojmë. Se për kunder këti bagajit, dhe me thonë, nga bombat atë që kemi ndëgjuar, për kunder këtyre jetimeve që i bën prokuroria speciale publike, kjo garniture vëmëros është treguar si lojtar më të mirë në këtë paraplim, dhe me thonë, në këtë rëmuj, në këtë lëmsh politik që është krijuar këtu në Maqedoninë që 2 vite. Ata e kanë luajt lojën për mrekulli. E tash, sa u përket vazë zgjede, po ashtu ato kanë ble ko, duke shfryzuar presidentin, duke shfryzuar opcionet e partive tona, 5 opcione, andej këndej, do me thonë, se shumica parlamentare nuk u kryua në kohë, do me thonë. Gjë që nga hapsim, po, u shfryzuar nga ata që ta zgjedhin njëherë kryesuesin, ja kur është zgjedhë kryesuesi, partitë shqiptare ka thonë se nuk është problem kita ta kryeson. Duke ditë se ai është njëri, do me thonë që është kriminuar, që e kemi ndëgjuar se i ndronë vendime gjithësore, do me thonë. Po mirë tha profesore, është vetëm ta konvokon bledhen e do ta... Jo të kryeson. Pra, në të gjithë këtë... Kryeson deputeti ma i vjetër. Po. Ma i moshuar. Nuk u arritë ajo. Nuk u arrit edhe u ban gabime në hapa, gjithë ato gabime në hapa që i ka bërë opozita tani, ata shfrytëzohen, do të thonë, nga
vëmëroja e cila ende i shfrytëzon edhe resurse, do të thotë veturat e qeverisë, telefonat, pare, do me thonë, ministrit, ende promovon sala, do me thonë, ende ata shfrytëzon ato resurse shoqërore të cilët i ka shfrytëzuar 10 vite. Pasi ne duhet të dim edhe atë se vetëm për shkupin 2014 janë paguar 53.000 rroga, do me thonë. 52-3.000 punëtor kanë marrë rrogë prej asaj. E ata njerës i kam borgë, do me thonë, kësaj partije, edhe ajo strukturë 10 vjeqare ka depërtuar thellë në sistemin gjysor, në sistemin, do të thotë, administrativo-politik, pra në të gjitha sferat e jetës, por edhe kanë rrutullu edhe shumë pare, do me thonë. Aty është problemi, do me thonë, kush i ka rrutullu paret, kush disponon me pasurin shoqërore dhe si i ka rrutulluar atë. Dhe gjitha një strukturë të shef një rizik për të ardhmen e tyre, dhe më thëmë. Sepse shofim dita se kemi të bëjmë me një, ashtu periudhë, mjaft diskutabile dhe mjaft problematike sa i përket aspektit ligjor, dhe më thëmë. Edhe, natyrisht, sa ato njerës tash nuk e qajnë fatin e Maqedonisë, nuk e qajnë fatin e gjuhës Shqipe, ato vajtojnë vetën e tyre, dhe më thëmë. Edhe, sa më gjatë që të zgjatet kjo, do të thotë, kjo situatë, unë mendoj se do zgjas tepër, ata gjejnë hapsin që të shfrytëzojnë këte dhe që të nxjerrin edhe problemet të reja. Profesoresh, vëmëro përveç publikimit të manifestit, ajo në vazhdimësi përsëri dy opcionet e mundshme për daljen e Maqedonisë nga kriza politike. Opcioni i parë ka të bëjë me heqjen dorë nga platforma si që quajnë ata të Tiranës, të partive politike shqiptare, që gjithnjë si pas tyre është pranuar dhe nga LSDM, dhe si opcioni dytë është mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Vlerësoni se mbajtja eventuale e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare do të ndihmoj Maqedonisë për daljen nga kriza, apo do të futat edhe në një krizë dhe më të thellë? Po, unë mendoj se vetë vëmëroja apo partitë në pushtet e solën situatën deri të kjo krisë që u bë. Dhe zgjidhjet e parakoshme dhe tjenë përsëri këthim i situatës në vend. Nuk dhe të kishim lëvizje para, por vetëm një zhagitje të problemeve, por në hapsirë dhe në kohë. Pra, dhe manifesti, pra, ai dokument të cilin e kanë nxjerrur vëmëroja, është pak absurde, dhe shumë absurde, mund të them, sepse vetë ata janë në pushtet, institucionit i kanë ata. Dhe çka u duhet tash rruga, edhe rrugët, pra ti bllokojnë, me dokumentet të tila, apo me kërkesa për dokumentet të tila. Dhe është absurde të mendohet, dhe sidomos nga ana jonë, si shqiptarë kushojmë, se ata e kanë kushtetutën gjithë në favor të tyre, kanë shtetin unitar, kanë të gjithë të drejtat, duke na ranguar ne shqiptarët si qytetarë të rendit të dytë, dhe sa më shumë të drejta u duhen atyre. Dhe shqiptarët asnjë nuk kanë kërku të drejtat e të tjerëve, por kërkojnë të drejtat e tyre që u a kanë marë të tjerët, faktikisht Maqedonët tani në këtë rast. Dhe, parashtrohet pyetja, prej kujt i kërkojnë të drejtat Maqedonët, kur i kanë? Një popull që i ka të drejtat, nuk i kërkon të drejtat nga populli i nënshtruar, që e nënshtron vetë. Dhe në këtë rast, ne jemi ai popull që jemi të nënshtruar në këtë situatë. Mirë, kërkon të drejtat e sundimtarit. Të drejtat e sundimtarit, po i ka ima, me kushtetut i ka. I ka, prandaj jemi në këtë pozit, në këtë status juridiko kushtetues në të cilën jemi, jo të barabartë. Në të gjitha sferat, qofshin ato ekonomike, sociale, politike, tjera e të tjera. Dhe tani kjo më duket muaj si një absurditet i, të themi, i ditëve të fundit, që vetëm mund të debatohet, apo mund të defokusohet,
Pra opinioni nga ajo që ka ndodhë në Macedoni. Profesor, vlerësoni se mund të Macedonia të përbalat me një cikl të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare? Dhe kush do tjetë ajo garant, ku do tjetë ajo garanta që do të hecën procesi para? Sikur se që zhvillohet kjo betejë politike në parlament, është një prej opsioneve. Në qoftë se natyrisht shumica parlamentare lejon që opozita të depërton me idenë e saj, me tezën e saj, që të ketë zgjedhje parakohshme. A fare nuk ka nevoj. Jo se nuk ka nevoj, po edhe nga aspekti kushtetutës, nuk është e lejushme. Pse nuk është e lejushme? Ju lutem, ne kemi shumicë parlamentare. Mendoj parlamenti. Shumica parlamentare, shumë të kote kanë këto të vëmëros që përdorin termin fitues. Ju lutem, termi fitues nuk përdoret në kushtetutë. Kushtetuta përdor termin shumicë parlamentare, që nuk kupton ajo shumicë e cilë është e nevojshme për zgjedhjen e qeverisë. Në përbërjen e tashme të parlamentit, me 120 deputet, gjatë një deputet janë të mjaftueshëm të formojnë shumicë parlamentare që të zgjedhin në qeverinë. Ne jo gjatë një, mendoj parlamenti, por ka gjatë 7. Kështu që tash, në qoftë se shumica parlamentare lejon që partia në opozitë, a vëmëroja duhet ta pranojë, ju lutem, rolin se është tash në opozitë. Po është në opozitë, a duhet ta pranojë. Po ajo si në opozitë. Atëherë ju lutem, ajo është në opozitë, faktikisht shprehet se është në opozitë, në opozitë, a nuk është në opozitë, me formimin e shumicës parlamentare. Ajo tash, ju lutem, mundohet që pa tjetër të ketë zgjedhje, ajo zgjedhje të qeverisë. Ajo nuk ka dëshirë përsëris zgjedhje të formohet qeveri politike, duke ditur, atë që u përmend nga të gjitha, a e din edhe zëqët e malit e din, ato i lutem i tremben faktikisht drejtësis. Mos harrojmë, qeveria politike që e duhet formohet, duke vepruar si pas konkluzioneve të marveshjeve të arritura dhe i tash politike, ka prioritetet e saj. Prioriteti nëmër një është sundimi së drejtës dhe zbërthimi i landve penal juridike në të cilat land mirisht janë të futur pushtetarët. Edhe ato në këtë mënyrë blejnë kohë, fitojnë kohë, që të mos ketë zgjedhje. Të shkojmë në zgjedhje jo të qeverisë, po në zgjedhjet parlamentare, edhe duke menduar se në zgjedhjet parlamentare partia tash e vëmëros e cila është, do me thanë, në pakisë, them, nga numri i votave të përgjishme, do të fiton matje për vota që të mund të formon qeveri si pas dëshirës e saj. Por njësën dojtë të din, i lutem, një gjithë më në këmi thonë, edhe është evidentën për politikën në Macedonisë dhe për politikën, do me thonë, shtetërore, jo vëmëroje të fiton gjatë të 5 deputijet, 80 letë fituaj, edhe 100 letë fituaj, vëmëroja pa shqiptarët nuk mund të formuaj qeveri. Le mos andrujnë se të mundet të formohet në Macedoni qeveri pa shqiptarët, të formohen institucionet pa... Kush do të garantonë se nuk do të shkojnë shqiptarët me vëmërojnë? Kje është problem? Jo, onë mendoj, ju lutem, me këtë... Ju lutem... Ja mendojnë. Kolega Jashari, me këtë reputacion, me këtë reputacion që përdorin ato, me këtë retorikë, o nuk zoj pjesë se në një parti shqiptare ndershme, do të ketë përkrahje nga shqiptarët, ketë bujë koalicion me vëmëro dhe pëmëne. Ne e kemi kështu, betimet i kemi me afat përdorimi, dhe rësënë. E, pasaj i arsjetojmë gjërat, edhe poplën e kemi dhe. Unë jam edhe dakord, profesor, ka të drejtë, profesor, si me raste, për shembul mund t'ja, unë lajmet e fundit që ledzova, vërreta se një parti kërkon të një platformë të re. Kupton? Ja, kërkojnë edhe platforma të reja edhe ndryshime, kështu që gjdo gjë është e pritshme. Këto ndryshimet politike ko në fundit në abisë, mre në ditës natës. Me këtë pytjen dhe me thanë, qka me qeverinë ose me zgjedhje? Unë me ndoj prit gjithë opcioneve të mundshëm. Në ngjel edhe duhet të qëndrujë parlamenti. Në zgjedhjen e qeverisë, a jo në zgjedhjet e parakoshme. Të mos harrojmë edhe një rrethanjë, lutem. Në qoftë se ndodh, në rastin konkret, ja, nuk kryetari shtetit nuk e jep mandatin. Nuk kemi mandatar.
Parlamenti nuk zgjedh qeveri. Ai duhet të sjellë atëherë vendim për veçpërbërjen e parlamentit, edhe në të njëjtën kohë të cakton zgjedhjet e radhës. E ju lutem tash kush janë pasuar të matutëshme. Në të drejtën kushtetuese krahasuese. Kur parlamenti nuk ka kapacitet të zgjedh qeveri. Ajo ju lutem si mangësi politike, si dobësi politike dhe si fajsi i përshkruhet parlamentit. Asnjëherë nuk do të përmendet se shkaktari ka qenë kryetari pse se ka dhënë mandatin. Shkaktari ka qenë mandatari. Shkaktari do të jetë këtu ju lutem parlamenti, nga shkaku se ju lutem parlamenti në krahasim me aktivitetet e presidentit për zgjedhjen e qeverisë është si zhurnali para filmit. Parlamenti është dominis litis, organi i lutem që përgjigjet edhe që zgjedh qeverin. Në qëfë se parlamenti ka adopsi, atëhere të mos harrujmë edhe një rëthan tjetër, në qëfë se shkohet në zgjedhjet e parakoshme, këto parlamentarë nuk kanë të drejtë të dalin edhe të garuen për pushtet, nga shkaku se këta stregun kur gja. Si mundet tash qytetarët i lutem të besojnë të njëjtive deputetëve në zgjedhjet e radhës, në qëfë se këto jake nuk punojnë. Edhe cilët i kanë pa që 16 vjet i kanë atë. Profesor, shumë shkurt, neve po në bashkangjitë dhe një problem tjetër që është shumë afër, pushteti lokal. Çka do të bëhet me zgjedhjet lokale? Unë jam prononcuar dhe ditash. Ju lutem, edhe kjo, sepse ne nuk kemi vendim për shpalljen e zgjedhjeve lokale. Nuk ka këtu rrethana objektive që ato të shtyjë një lutim. Dihet se kur nuk mund të ketë në vend zgjedhje parlamentare, presidenciale ose lokale, në gjendje të jashtëzakonshme, në gjendje të luftës. Atë rrethana objektive. A këto janë dobësi subjektive? Këto janë dobësi subjektive, pse? Po nuk kemi kryetar të parlamentit, ai vetëm është organ që e shpall zgjedhjet lokale, kryetari i parlamentit. Po vallë, po pse nuk kemi kryetar të parlamentit? Dhe kretë në fund, unë harroa në fillim të përmendë, sot u dha dhe raporti Freedom House për sundimin që profesori shumë foli në emision për sundimin e së drejtës, respektimin e të drejtave të individit, të qytetarit, të institucionave. Për fat të keq, Maqedonia ka marrë një notë shumë të dobët. Do të thotë kjo se ne po thellohemi edhe më tepër afër Greminës. Nuk i shikon do të thotë profesorishën, ju lutem shkurt edhe koha nuk na premton. Unë do befasohesha në qoftë se na i një vlerësim pozitiv, një notë pozitive. Ja pim nota vetë sepse e dim se një pjesë e gjyqësorit, një pjesë e institucioneve apo udhëheqës të atyre institucioneve janë të politizuar, janë të korruptuar, apo drejtësi selektive realizojnë ndaj qytetarëve të Republikës së Maqedonisë, dhe atë në baza etnike, në baza politike, apo partijake, dhe në baza të tjera. Dhe jam i atim mendimit se ka qenë një vlerësim i drejtë dhe korrekt. Zonja Çeliku, duhet të punojmë shumë dhe shumë që ta ndryshojmë pak imazhin si në vend, po ashtu edhe jashtë. Duhet të punojmë shumë. Unë mesajin tim për fund këti emisioni, menderin tim kështu në pranitëve profesorve, edhe të emisioni tuaj të shkëllqyër, të përgëzoj, ne do të punojmë së pari vetë ne si qytetarë, si personat të këti shteti, si individ, pastaj si përfaqësues të kësaj shoqërie, pastaj si institucione dhe pastaj si shtetë. Ta logarisim shtetin tonë si shtëpin tonë. Nëse në syet një dritare shpinë tonë, ajo në dhimbet, ashtu të në dhimbet edhe shteti, unë rrugës s'ka vija këndej për në emision, për para me e njëri me veturën, veç sa e gjuajti një qese me bërlok, që më preku shumë, edhe kështu që ne nga vetja duhet të fillojmë ndryshimet, e pastaj në institucione, dhe uroj që të ketë një qeveri, nuk jam edhe unë për zgjedhje të parakoshme, sepse mund të thellojmë krizën, dua të ketë zgjedhje lokale, shumë i re tha profesori, jam e ati mendimi që nuk është pengesë që mos ketë zgjedhje lokale, dhe një vetëdijsim, një vullnet dhe qetësi të mos inkuadrohemi në këta parolat nacionaliste të vëmëros dhe të tjerëve të cilët duan të nashtin me zorë në luftë. Profesor, shkurt edhe vlerësime, mendoni, jeni optimistë se shpeti do të filloj par fillimi i zgjedhjes së krizës? Unë nuk jam aq optimist, do të thënë pesimizmi nuk e kam veçori kështu, vetëm se vetë paraqitja, do të thënë se
Shumica e popullit maqedonas ka votuar për VMRO dhe ne duhet ta kemi presidentin, duhet ta kemi qeverinë. Është një teori social-darviniste, do me thonë, e luftës brenda lloj që ka arsjetuar kolonializmi, do me thonë, e fiseve apo popujve, do me thonë, në stilin peshku i madh ta han peshkun e vogël. Mirë po fatkeqësisht, do me thonë, se këta maqedonët është një votë që vlen edhe këta të hirët që janë të hirë që kam votu, do me thonë, shqiptarët, vota e tyre nuk është dominante, që kemi dy kategorizim të qytetarë. Fatkeqësisht, partitë politike shqiptare nuk e kanë lezuar drejt këtë mesazh të tyre që e ripërsërisin edhe nuk kanë reaguar. Këtu e shofë rizikun. Krejt, ajo tjetër është rjedhimi kësaj, me thonë, pasoj e kësaj. Profesor, mu në fund vetëm mbetet, ju falimderoj që ishit panelist në argument, unë shpresoj se dhe në emisionet e arshme në do të kemi nevoj për një mendim, për një sugjerim, për një vlerësim, sidomos e në veçanti të profesorve universitar. Ju falimderoj. Shkues të nderuar, ndoqët emisionin debativ argument, ju falimderit për vëmendjen, natën e mirë.